Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi në problemet kryesore që hasin emigrantët shqiptar kudo në botë dhe lidhjet apo mbështetje që marrin kështu nga shteti mëm nga Shqipëria, por edhe nga Kosova. Detajet i diskutojmë me Silvana Begaj. Mirëmbrëma, faleminderit për kohën, Begaj. Faleminderit juve, mirëmbrëma. Ju keni ngritur shpesh një shqetësim sa i përket pikërisht mërgatës dhe rolit të shqiptarëve në Ballkan. Kryesisht, cili është shqetësimi kryesor? Po duke marrë parasysh Shqipëria numëron më shumë se 2 milion shqiptar dhe nga Kosova më shumë se 1 milion, që është një numër tepër i konsiderueshëm po ta vëmë në një paralele numrin e popullsisë së dy shteteve, pra kemi gjysmën e popullsisë jashtrojeve dhe fatkeqësisht ky numër është në rritje, për arsye të cilat i kemi diskutuar në hapësirat të tjera. Por sot problematikat në shtetet tona janë bërë të shumta dhe zgjidhjet që janë dhënë deri më tani nga të dyja shtetet duken që nuk janë brenda pritshmërive të popullatës, dhe të cilët kërkojnë dinamizëm, lëvizshmëri më të lartë. Dhe ku kjo shoqëri shikon ngecje ose ecje të ngadalta në të gjitha sferat, qoftë në aspektin e integrimit, qoftë në aspektin e jetës përditshme. Pasi shohim që besueshmëria e qytetarëve te politikbërja dhe vendimarrët nuk janë në atë lartësinë e duhur. Atëherë duhet një shtytje, një riformulim, jo vetëm reformash, por dhe idesh të cilat mund të implementojnë që vendet tona të kenë një zhvillim sa më të lartë. Teorikisht po, por ju kur thoni problemet, i zbërthejmë pak, sepse duke qenë se ju edhe jetoni jashtë trojeve shqiptare, ndoshta i prekni më shumë problemet që hasin shqiptarët, pra diaspora, dhe ku vendi am nuk i vjen në përshtat edhe reformat që duhet të zbatojnë. Jo vetëm që nuk i vjen, por duhet që edhe të kishim një bashkëpunim më të ngushtë me njëri tjetrin në mënyrë që edhe ata të përfitojnë nga ato që mund të japi diaspora, nga feedbacku apo nga të mirat që mund të japi diaspora. Problemi për shembull është njohja e patentave që në shumë vende nuk njihen, patentat shqiptare. Njohja e disa profesione, lehtësimin e procedurave të biznesit, është problemi pensioneve, ke lehtësinë dhe interesin e shtetit për punuar me shtetet e tjera për kontrata të lehtësueshme, sepse duhet dimë që me pasaportë shqiptare në Europë ne nuk kemi të drejtë pune, por nëse dhe janë shumë emigrantë. Po si mund të asistojë Shqipëria për shembull këtu, Begaj? Si mund të asistojë Shqipëria? Që ka bërë me sa di unë me Gjermaninë, për shembull, që i ka lejuar kontrata të lehtësueshme pune apo edhe Italinë, qoftë sezonale, qoftë afatgjata. Sigurisht që në bashkëpunim se këtu kemi normalisht ambasadat dhe konsulatat. Po, si është raporti, marrëdhënia mes shqiptarëve dhe konsulatave? Po ata kanë një rol inekzistent, në kuptimin nuk kanë as shumë mundësira për të vepruar dhe janë pothuajse inekzistente. Kryen vetëm disa veprime të cilat janë veprime burokratike. Pra nuk është një ndihmës e vërtetë. Kryesisht ku do duhet të ndihmonin ambasadat dhe konsulatat? Por sigurisht si në çdo shtet tjetër, ambasadat dhe konsulatat, ashtu edhe shtetet përkatëse, duhet që të na ndihmojnë si shtetas të tyre. Në çfarë do lloj aspekti ku ne kemi nevojë për përfaqësinë e shtetit tonë, gjë e cila nuk bëhet. E para për mungesën e mundësive që ndoshta ata kanë, e dyta ndoshta është indiferenca, e treta mund të jetë mënyra e politikbërjes së tyre, sepse çdo institucion ka politikbërjen e saj. Por realisht qëllimi i këtij shkrimi nuk është vetëm kjo. Qëllimi i këtij shkrimi është diçka tjetër, është se si ne nga diaspora mund të ndikojmë apo edhe mund të influencojmë politikbërjen në Shqipëri, ashtu edhe mund të ndihmojmë në mënyrat tona me eksperiencën apo mundësinë e shumë personave të cilët jetojnë në diasporë në politikat shqiptare apo edhe në përmirësimin e politikbërjes, sigurisht. Dhe kryesisht cilat do të jenë, për shembull, shtyllat kryesore në të cilat mund të ofrojë ndihmën e saj diaspora për politikbërjen në Shqipëri, por edhe anasjelltas? Unë kam përmendur vetëm 3 pika tek shkrimi im, ku ishte arsimi, krijimi në një banke
dhe sigurisht zhvillimet strategjike, zhvillimet e investimeve strategjike. Po, i marrim me radhë, i marrim me radhë. Tek arsimi, si do duhet të kishte një plan veprimi ndryshe, një reformim ndryshe, si pas edhe eksperiencës së diasporës? Po, sigurisht duhet ketë, sepse nuk ka një, si në çdo shtet tjetër, ka një fond që i jepet për ata ish patriotët për të mësuar, për të mbajtur gjallë gjuhën, zakonet, traditat, por qoftë edhe për të ndënjur më të lidhur me shtetet e tyre. Në Shqipëri kjo nuk ekziston. Di që jepen disa libra, nuk e di a jepen apo jo, po di që ka qenë është një prej planeve të Ministrisë së Diasporës, jepen vetëm disa libra falas për mësimin e gjuhës shqipe, dhe di që ka disa iniciativa të cilat janë private ose nga shoqata jo fitimprurse, por që ngelen në nivel individual, pra nuk ka një nismë institucionale nga shteti jonë. Sigurisht që gjuha është rrënja, ajo që tregon që ne jemi shqiptar, është diçka që ne nuk duhet ta humbim, por brezi i parë e ruan zakonisht gjuhën e fanatizëm. Brezi i dytë sigurisht që merr dhe di më mirë gjuhën e vendit ku ai jeton, pasi normalisht shkon në shkollë, arsimohet. Pra, që të ruaj edhe gjuhën shqipe në mënyrë të tillë duhet që të ketë një nisëm institucionale, të mësohet gjuha në mënyrë akademike, pra jo nga prindi apo në mënyrë individuale, por në mënyrë akademike. Kështu që edhe rrit edhe pjesëmarrjen, sepse ndihesh më i përfaqësuar, më i motivuar. Pra mos ngelet vetëm si një nisëm, sikur po organizohet diçka ku njerëzit mund të marrin pjesë me dëshirë. Dakor, kjo mund të jetë si pikë shumë e rëndësishme, por duhet të kemi parasysh edhe vështirësinë që ka këtu për të mbërritur në marrëveshjet caktuara për gjuhën shqipe në mbar botën, në mbar vendet ku jeton diaspora. Sepse jo të gjitha vendet, edhe vendet e tjera nuk e kanë të mundur 100% këtë. Ne po flasim për të gjitha, jo, ne po flasim për sigurisht që ka shumë shtete, mbi gjitha shtetet e zhvilluara, shtetet të cilat janë të forta, e bëjnë këtë gjë. Në disa shtete, si për shembull Suedia, është një nisëm e komunave të caktuar, aty ku ka një numër shqiptarësh, të cilët këta mundsojnë edhe mësimin e gjuhës shqipe. Por përsëri kjo nuk është nisëm e shtetit tonë. Dhe në qoftë se kjo nuk është e lehtë, atëherë nuk është vetëm arsimi, që sigurisht nuk është e lehtë, por ne kemi një ministri të diasporës, e cila ka punuar, u bë një mandat tashmë. Ajo duhet kishte realizuar ose fillimin e diçkaje për arsimin ose më saktë mësimin e gjuhës shqipe. Asgjë nuk është e lehtë. Asnjë shtet nuk e ka të lehtë. Por mos harrojmë që gjysma e popullsisë së Shqipërisë, siç e thash, jeton jashtë territorit të saj. Dhe në qoftë se diaspora po injorohet në këtë lloj mënyre, atëherë unë po t'ju ngroj juve një pyetje. Çfarë i pengon, sepse nëse flas për Shqipërinë, flas dhe për Kosovën, sepse diaspora jashtë territorit është një, quhet një. Nuk ka shqiptar apo kosovar, ne jemi një, quhen të gjithë shqiptar. Atëherë, unë po bëj pyetje, çfarë i pengon këto qeveritë e dy vendeve që të ofrojnë bashkëpunim me diasporën në të mirë të vendeve të tyre? Humb diçka kjo nga ky bashkëpunim apo mund të ketë vetëm benefite më shumë? Pra, në qoftë sepse unë shikoj më shumë si një largim, pra ngelet diaspora me krijimin e një samiti, bëhet një summit, mund të jepet ndonjë çmim simbolik ose ndonjë titull po simbolik, mund të përflitet ose të përzidhen disa persona në mënyrë preferenciale, që ndoshta mund të jenë afër pushtetit ose kanë kontakte afër pushtetit, dhe vendoset diçka e cila nuk e shikojmë, nuk është praktike, ose më saktë ne nuk e shikojmë, nuk e prekim atë lloj nisëme ose iniciative. Ka shumë gjëra në të cilat diaspora mund të kontriboj, ka shumë gjëra që diaspora ka nevojë për shtetin tonë, por e gjitha kjo duhet fillojë nga një komunikim i sinqert për të hedhur bazat e këtij lloji bashkëpunimi. Nuk është vetëm gjuha ose sa e vështirë është ajo, por duhet bërë një herë hapi kryesor që është bashkëpunim në mënyrë të sinqertë, që të shikohen se ku janë problemet, jo në mënyrë teorike, jo në mënyrë vetëm me letra. Dhe pavarësisht mos funksionalitetit të Ministrisë Diasporës, si kundër ju theksoni, raporti në këtë çështje me ambasadat dhe konsulatat, si është në raport me mbështetjen, po themi, dhe bashkëpunimin? Nuk mund të flas për të gjitha shtetet, por të
të vendit ku unë jetoj është një raport korrekt, por ata, siç e thash, kanë shumë pak mundësi veprimi, pasi ambasadat dhe konsulatat shqiptare nuk u jepet shumë liri veprimi. Nuk kanë shumë liri veprimi. Kanë vetëm disa çështje të vogla burokratike, ndonjë dhënie pasaporte që është bërë kohët e fundit në shtetin ku unë jetoj, apo ndonjë vërtetim që është po ashtu që sot mund ta marrësh online. Pra është një rol inekzistent dhe është i paprekshëm. Nuk është se është diçka që ne ndjehemi të përfaqësuar. Begaj, gjatë këtij viti kemi qenë në vitin elektoral, pra në 25 prill ishin kështu zgjedhjet parlamentare. Shpesh është diskutuar, po aq ka patur edhe debate në raport me votën e emigrantëve, çka për fat keq nuk u arrit të ishte efektive edhe gjatë këtyre zgjedhjeve. Çfarë do të thotë kjo për diasporën, pra të japi kontributin e saj nëpërmjet votës në Shqipëri apo edhe në Kosovë? Atëherë që të ketë Kosova të drejtën për të votuar, diaspora e Kosovës të drejtën për të votuar, e cila sapo ka dalë nga një luftë, pra supozohet që ne duhet ishim pak më përpara, hapa përpara në politikën tonë, dhe Kosova e ka këtë lloj mundësie, pavarësisht sigurisht ka probleme dhe ajo dhe ka vend për përmirësim, ne nuk e kemi. Dhe kjo është ofenduese dhe është përçarse, sepse na lë jashtë. Pra ne nuk kemi, në momentin që nuk ke të drejtë vote, ti nuk ke të drejtë influence. Në momentin që ti nuk ke të drejtë influence, atëherë ti humb interesin për të kontribuar në vendin tënd. Pra nuk ke as motivimin më të vogël që të kontribosh, qoftë dhe kur flas për kontribut, diaspora mund t'japi kontribute të pashoqe për vendet tona, sepse duhet dim, e kam thënë dhe e kam rithënë, ne kemi diasporën me arsimin dhe me titull shkencor më të lartë në rajon si numër. Dhe sigurisht që bashkëpunimi me ta do të ishte një element kyç për zhvillimin e shtetit tonë. Pra dhe një ndryshimi, sepse duke vazhduar vetëm kështu, njerëz që ikin dhe njerëz që humbasin ose nuk ju dëgjohet më zëri, atëherë ne jemi kthyer në një vend ku e kemi thënë dhe rithënë që po vriten shpresat. Pse mos ja rrisim shpresat atij vendi dhe të tregojnë që ka njerëz të cilët jetojnë jashtë atij vendi dhe në të vërtetë nuk kanë një interes të tyre personal që mund të përfitojnë nga diçka, por mund të bëjnë diçka për atë vend. Dakor, por ka edhe një eksperiencat që ata kanë. Ka gjithashtu shumë biznesmen të cilët janë në vendet e tjera që janë shqiptar apo shqiptar të Kosovës, të cilët përse të investojnë në vende të tjera, qoftë edhe të blejnë apo të investojnë në vende si Spanja, Italia apo vende të tjera kur mund ta bëjnë këtë gjë në Shqipëri dhe mund të punsojnë të rritin numrin e të punësuarve të njerëzve që janë aty. Teorikisht funksionon Begaj kështu, por ka edhe diçka, nëse qëndrojmë ende tek çështja e debatit që është shëruar në raport me votën e migrantëve. Prej 2016 ka një regjistër elektronik të krijuar pikërisht për të gjithë ata emigrantë, pra shqiptarë të diasporës, të cilët janë përtej kufive të Shqipërisë, në mënyrë që të regjistrohen, të japin dhënat e tyre dhe kështu nëpërmjet këtij regjistri të kemë mundësi më pas të përfshihen në zgjedhjet elektorale të vendit. Kjo nuk ka ndodhur. Po, siç e thash më lart, ka humbur besueshmërinë politikbërja në Shqipëri, ka humbur besueshmërinë. Dhe mos ta harrojmë, për shembull, nëse ju marrim ju personalisht për ta kuptuar edhe të tjerët që na ndjekin, të shkoni të aplikoni për të regjistruar në këtë regjistër që është aktiv realisht, nga ku ju dëshironi të kontriboni për vendin tonë. Çfarë ju pengon në besim për ta bërë këtë aplikim? Ka një arsye, sepse ka një numër të lartë që nga 2015 e deri më sot, një numër të lartë largimesh në Shqipëri. Disa janë të regjistruar, pra që kanë dokumenta në shtetet respektive, disa të tjerë nuk kanë dokumenta. Por të marrin këta me dokumenta, ka një arsye pse e kanë lënë shtet atë vend. Asnjëherë nuk e lë me dëshirë, asnjëherë nuk e lë përgjithmonë me qef, sepse normalisht aty ka jetën, ka ndërtuar ëndrat e tij, ka investuar mbi veten e tij dhe mbi lidhur me atë vend. Kështu që ka një arsye pse janë larguar. Jashtë, ata të cilët janë larguar shumë më përpara, në lajmet që marrin nuk është se janë shumë pozitive apo shpresdhënëse. Pra nuk ndihet, dhe nëse nuk ka pasur
bashkëpunim ose një hap për të bashkëpunuar me këta individ, persona, të cilët nuk duhet patjetër të jenë me titull shkencor, sepse mund t'i japin kontribut kushdo lloj individi i cili dëshiron që të kontribuojë për vendin e tij, atëherë pse ata duhet të ndjehen të përfshirë apo të dëshirojnë apo ta besojnë këtë lloj procedure që ata duhet të bëjnë. Pra nuk është vetëm ideja se çfarë hapi merr qeveria, por duhet marr parasysh se sa besueshmëri po jep kjo qeveri. Dhe realisht nuk është vetëm ndaj kësaj qeverie që është sot, por që ka ndodhur dhe nëse do vazhdoj kështu, atëherë ata do të jenë akoma dhe akoma më të larguar, pra diaspora dhe njerëzit të cilët jetojnë në diasporë. Ata që janë pa dokumenta, jam e sigurt që do vazhdojnë që të ngulmojnë që të bëjnë dokumenta, dhe duke qenë se do të krijojnë jetën e tyre këtu, atëherë në këtë lloj mënyre, me këto hapat ngadalta, as pak të prekshme, atëherë do ndjen akoma më të veçuar. E qartë, Bega, i të falenderoj për gjithë çfarë kemi diskutuar së bashku. Ju falenderoj unë juve.